Rreth 36,000 turist, pjesa më e madhe të huaj, vizituan gjatë muajit korik Kalane e Gjirokastrës. Prej fillimit të vitit, kështjella e Gjiros ka mirëpritur rreth 125,000 turist, duke qenë monumenti i kulturës më i vizituar në vendin tonë. Turistët mbërrin në mënyrë individuale, familjarisht ose me grupe, ndërsa vlerësojnë historinë dhe arkitekturën e kësaj kalaje. We are family from Berlin, from Germany. Jemi një familje, vim nga Berlini. Për ne është vizita e parë në Shqipëri. Është një vend i bukur me njerëz të këndshëm dhe mikpritës. Këtu në Gjirokastër po vizitojmë kështjellën që na duket interesante. Është tërheqëse të mësosh për historinë e Shqipërisë. Jemi një grup nga Spanja, prej një jave jemi duke vizituar Shqipërinë. Sot u ndalëm në Gjirokastër. Kjo kështjellë është shumë e bukur dhe kemi parë gjëra mjaft interesante. Gjirokastra më pëlqeu shumë sepse është një pasuri historike dhe turistike. Pam një qytet i cili ka ngelur i paprekur nga ana e arkitekturës tradicionale dhe kjo kështjellë më pëlqeu shumë. Për ne është hera e parë në Shqipëri. Vizituam shumë vende interesante, një pjesë të cilave na kanë surprizuar shumë. Kjo kështjellë ishte shumë interesante për mënyrën se si është ndërtuar. Është një vend që tregon shumë për historinë. Kalaja e Gjirokastrës me vlerat e saj historike dhe ndërtimore është kthyer në simbol të qytetit të Gurt, duke qenë një pikë mjaft e preferuar edhe për turistët.